Sindikatat i kërkojnë qeverisë që të bëjë pjesë të procesit të privatizimit punojësit e naftës dhe ata që punojnë në sektorin e energjisë elektrike. Vendimi është bërë publik nga kreju Konfederatës të Sindikatave të Shqipërisë Kol Nikola. Konfederatës Sindikatave të Shqipërisë ka organizuar një mbledhje ku ka diskutuar problemet financiare që është qetsojnë punojësit e sindikatës arsimit të shëndetsis të industris dhe të disa sektorve të tjerë, nërsa i ka konsideruar të dështuar atë disa nga reformat e ndërmara nga qeveria. Analizuam me përgjësi dështimin ta themim të të plot dështimin e reforme në sistemi në arsimit dhe që përsa i përket problemit të reformave ekonomike gjusë make pavarësisht nga suksese që të rupendohen, sidomos përsa i përket problemit të privatizimit, të privatizimit nuk kryhen për efekt të plotësimit të strukturave ekonomike të ekonomisë, për kryhen për të mosh bugjetin e shtetit i cili fatkesisht është një situat mjaftë kritike dhe me mangësit në dhaja. Me këtë rast, ne morëm vendim që punojnësit e sistemit energetik dhe punojnësit e naftës ne t'i kërkëm qëvejës shqiptare që ndryshojë ligjin për të përfshirë si aksioner në privatizim. Sindikatat pohojnë se kriza ekonomikë është ndirë në vendin tonë në disa sektor, duke vështirsua reforma dhe integrimin e vendit tonë në bashkimin europian.